Europa si e pson tani nga kjo situatë e krijuar ku duket që Kina dhe India humbasin më shumë për shkak të mungesës së importit që do të bënë, për shkak të naftës që kalon, karburantit nga ngushtica e Hormuzit. Çfarë ndodh me Europën, profesor? Kjo na intereson ne. Dhe me Shqipërinë, dhe me Shqipërinë. Patjetër dhe Shqipëria. Europa në një farë mënyrë bie nga shiu në Brexit, pra aty që situatë që e kaloi me shumë vështirësi me luftën në Ukrainë, pra me bllokimin, sepse Europa vari shumë nga nafta dhe gazi i lirë rus. Ato u ndërprerën për shkak të sanksioneve dhe Europa madje u ndodh në një pikë shumë kritike kur ishte problemi ato të arritës të siguroj sasinë e nevojshme të gazit dhe të naftës për të funksionuar normalisht. Dhe me shumë vështirësi u rimendosën ekuilibrat, u gjetën tregjet, por këto gjetje u bën me çmime shumë të larta. Dhe këto sollën si pasojë dhe atë krizën, ose të paktën mungesën e rritjes ekonomike që ka Europa, vjen si pasojë pra e luftës në Ukrainë, e cila në vetvete trashëgoi dhe ato pasojat e pandemisë dhe të gjithë krizave të tjera të mëparshme.